Po kam qenë me kallzu rast se sa më shumë që me ishliru grot. Mi kallzu që Fatimia s'ka dalë për porë shkurtë shqip. Ndicet e mija qatë që kam shumë, i thëm që të ma fotën si i harraj. Po në e rast specifik që mund është me nda që janë gëzu këtë familja mas sa vjetë ose po, ka pos djallë. Po pjatë rast e ko... Po në një për shumë, cilin dush? E verës që shina konë të punu, vetëm kur ka hi. Që une nuk e kum prit, atë rast që jetë shta zonë. Edhe aja veç kish pas me i të gotimin e 52 vjetë. 52 vjetë gruja kam beshtë të zonë, bravo. Plus, plus e nuk... Se thujnë, zakonisht thujnë, thujnë gruja të i 45 vjetë, ana nuk betë të zonë, a thujnë. Aja cikli ju kish pas në një vjetën vetë, me shprej se kësyra, edhe me Allah, do me thonë Allah i ndurë, edhe unë e punën. Po, Allah i ka deshtë, se bep më orë të onë, pa cikl një vjetë, edhe me meqë të zonë, mas 3 mujve, 2-3, e pa besushme. E pa besushme. Fatime, po ti nuk je vesh për shtazani, ti të thojnë publiku sonde që ti edhe smundje tjera, për shkak se ka i kthin za e kësi far. Kum shnosh rastet që as vet veti ti kum thon. E keni rast interesant që ta kanë prunë, domethënë në luke. A është e mojsh me vetë si zasin ta bot kështu. Ky rast të kon pa u nis për filon tash freksim kon një muj. A? Një vjet sem kon, kum shkumi po fëmijën, janë mërzit shumë. A? Edhe qa që më konë me stresa ditë, këna posë sa ma shpejt u goqën për më mbyllë mo, se u bëjshar goti. Po vjen një rast i prezrenit pa pritë, e kanë pru me... Më konë menu që është e dekt, së e dekt. Po dhe sikur këse me që të shkopin me më gjatë, bro? 8 vjeta, i ka posë goti 78 vjeta. Jo, vëlla, 75. Po skorën si vjetë, bro? Edhe, vëq, punëturit, bilem, të mija tanë më zgabo, minë jam kanë në orë për masë. Se për t'jetë ndurë. Qatë që mu më ka urgjëna, që më ka këqyrë me ata së. A dhe së kur thëtë një mamë, që s'ka mu, aje së më keme pulë. Se shumë e lëthë veç e ishnatë. Tre mujë, ka se këshin që. Edhe ka posë zorën këto që... Po, po, për me dalë është, po. Edhe ku më thonë, i ku më... A dhe për vje keq, i shojta pa këto pëndurët. Veç i ku më thonë, heqë në jo se jojni... Preshta ju këmë thonë, atë të mekë, për tjo për më kalëzoni mu, atë pipi. Edhe ju këmë shtitë zotit e këmë këmë durë, beso, që edhe vetë jam që ditë. Aja, ka se këshin që? Këthiza, ka shku ju ka bo sa një guri madhë, si top. Jo kancer, mjekët, jo kështo, jo këtë, qka se kanë tutë. Tre mujë vetë mujë ka pi, kërë këmë këmë durë në detë, kërë ka shku në autëm, kanë thirë pi prezerimit. O zotë, dhe ke Allahu, i ta pru qka u ma mirë, Na unë arë që kërëfë në parë. E pa besushme. Edhe ishë pas mu shë e venë. Që o që Nura, Nura e ka posemnin, se në ashtarëm shë, Nura o që pitabutit. Ata këshin pasar me vërës, për jashtit, të thmija. Po se që shë ka po të kosh, ka thëm për që... Po të ka po në rritë sociale në internet, po. Ti edhe në TikTok e nera, po. Po valojmë së dhja s'kajmë të dhësë, s'pë kam vakë, t'i këtu ka pëthën ke dojnë, ka mësë. Po, ka mësë. Po, se nuk më... Si jam interesu me dojnë, mi thonë njerëzve hajdi, e mësë hajdi se... Këtemi pak, përseri të këtema agrove, se që kjo është ma shumë që i prekupojnë njerëzit. A ndikon stresi të grotën me? Shumë. Se ti pjavesh edhe stresin e kom poqë? Shumë. Pa kjo po të dhe vesë kryu në si esë, më ka thonë filan mjeku t'i s'band... Po shumë, unë si ti diktoj, hiq pa i ko, pa lo, pa i shtin, aty në mrena, unë i shumë në herë. Edhe ndodhë ka njerë, kur t'vi me burë, e bje për shemë lëtë grune vetë, thamë, shak i bevlo t'i shko të t'pënu, t'i ko ke mazi se gruja, pi stresit. Hajde vlavi jem që ko ti se pas këti punë me mu. Okej, thot që shpet dhe motër, e. Ti e dhuj më sotu se ti sjetë. Po, jo ja pa to që kanë mi përdojrë, ishte më shirë.